Mbrëmjen e vonte së dielës u nda nga jeta Nevruz Çela, njeriu që jetën e tij ja dedikoi durrsit. Mendimtari dhe aktivisti që nuk mundi ta fitojë betejën me COVID-19, do të mbetet gjatë në kujtesën e bashkëqytetarëve të tij. Nevruz Çela lindi në 18 gusht të vitit 1945. Formimi dhe dëshira për ta parë vendin dhe veçanërisht durrsin në Europë bëri që ai të ishte pjesëmarrës në lëvizjen kundër sistemit komunist. Në ditët e para të pluralizmit, ai drejtoi komitetin pluralist të qytetit, ndërsa në zgjedhjet e para pluraliste të vitit 1992 u zgjodh deputet duke përfaqësuar durrsin në kuvendin e Shqipërisë. Pasi kreu detyrën e sekretarit të bashkisë së durrsit deri në vitin 1997, ai u shkëput nga jeta politike, por nuk e shoi asnjëherë dëshirën për të parë një qytet të zhvilluar dhe të drejtuar nga njerëz që punojnë për të zgjidhur problemet e qytetarëve. Ndër pasionet e tij ishte edhe volejbolli dhe përkthimi. Ai solli në gjuhën shqipe librin Demokracia pa iluzione të profesorit të njohur italian Domenico Settembri. Intelektuali durrsak që veprimtarinë e tij e zhvilloi në Durrës, do të kujtohet për mençurinë dhe komunikimin, për fjalën e urtë dhe mirësinë që e shoqëroi gjatë gjithë jetës.